Боб, Боб! Shat, zëve të Bob! Shka më ke pa fyllu më ktheja 50 vetë më opa! Që më lëmë, shka bone tja, ta kja! Ola, Bob, ku që shtu, taku me tjetë armadoni, t'kem, mi që ka të lu letra, ta djemë që të e? Po? Hekem që të me dhe që këtu letra të janë shumë shërë, Bob! Po, jënë, vëllë! Shka më t'i gjonë që të e këtë ka fut pakal, s'tu prej, në zi, pak, po! Po, e, ma s'ke ljuhë dhe letra, me ta? Ja, Bob, ja! Jo, pra Bob, t'i disi këtë shumë Diçka ti qysh që të farfyllin duhe s'ta kom po kur? E këto, ha? Pi ti e kom dhurat këto. Je për po, për shpapunë s'ta kom plefyllin. Pse, a di që kem votimet, a di me 12 votur. Po? Nuk kom qove me votu. Po? E a ke një shka ka thonë televizor atë. Ha? Ata që s'dalin me 12 me votu, le t'i bin fyllit. A shikim ka me që ti pi bi.